Pandemia e COVID-19 dhe ndikimet e saj në gjendjen emocionale të qytetarëve apo çrregullimet në shëndetin mendor i kanë shtyrë dy motrat, Manjola dhe Qerime Daçi, të dyja me profesion psikologe, të botojnë një libër mbi shëndetin mendor të njeriut. Në librin e tyre çrregullimet e shëndetit mendor janë të studiuara dhe të paraqitura 11 sëmundje që lidhen me këtë problem. Që dy vjet, domethënë kemi mbaruar librin tani, domethënë e kemi botuar. Ka qenë pandemi, domethënë që e kemi bërë studimin e librit psikologjik dhe e kemi botuar. Ktu kemi folur për personalitetin e njerëzit, kemi folur për çrregullimet mendore, kemi folur për sëmundjet mendore të vetë njerëzit. Kemi folur për kemi bërë dhe ndarjen e përqindjeve, kemi bërë ndarjen e përqindjeve të tabelës së lumturisë, kemi bërë përqindjen e ekuacionit të shëndetit mendor të njerëzit. Themi që çrregullimet mendore kanë një përqindje më të lartë se sa llojet e gjendjeve si emocionaliteti, gjendja shpirtërore, gjendja të menduarit, gjendja të vepruarit, gjendja të konceptuarit të njerëzit. Përqindja e tyre është më e ulët shumë tek njeriu. Teksa pandemia e COVID-19 po mbush gati 3 vjet që ka nisur, psikologët bëjnë apel për seanca terapeutike dhe trajtim të vazhdueshëm për kudo që ka vuajtur dhe ka probleme me ankthin, depresionin, çrregullimet e sjelljes apo skizofrenin, pasi ndikimet që pasojnë do të jenë të pallogaritshme. Të japim sa më shumë rëndësi shëndetit mendor të njerëzit. Trajtimi mund të bëjmë një herë, fillimisht njeriu një herë duhet të konsultohet me vetveten e tij. Të kemi një dialog mes vetvetes, të kuptojë vetveten ku arrin, çfarë ka, çfarë shqetëson. Nëse ai nuk arrin që ti kuptojë me vetveten e tij këtë lloj pyetje që un sapo i thash, ai atëherë duhet më patjetër që të konsultohet me një psikolog. Psikologët thonë se është domosdoshmëri dhe nevojë kritike për të informuar dhe kushtuar më shumë vëmendje shëndetit mendor.